Mirëmëngjes të gjithëve, mirëmëngjes nga ambienti jon i mirëmëngjes me dritare, tashmë ju e njihni dhe mendoj që jeni familiarizuar, si çdo ditë jemi në orën 9 me ju live për të pasur personazhe shumë të bukur, ndër të cilët në fakt jam edhe shumë e lumtur sot sepse do të kemi një lidhje Skype shumë të bukur me dy vajza fantastike, shumë të bukura, të cilat në fakt janë shumë të njohura, por do t'ju prezantojmë sërish për të pasur një bisedë sa më të bukur. Unë shpresoj që të keni pasur një ditë të bukur dje, që sot ka filluar mirë. Okej, le të themi që vazhdo të jetë një atmosferë e mirë dhe mund të veshim akoma ato rrobat e bukura, por nuk dua të humb shumë kohë. Unë në lidhje Skype do të kem dy vajza shumë të bukura, të cilat do jenë edhe mamane e tyre. Ata janë youtubere shumë të suksesshme. Nuk e di nëse i kam live sepse dua ta bëj prezantimin duke i pasur ato në lidhje Skype që edhe ju t'i shihni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mami Valbona edhe gocat, Stesi dhe Eleni Zylfa. Unë mendoj që tashmë ju njohin të gjithë shikuesit tanë, sepse jeni edhe miqtë të dritares. Dukeni shumë bukur, edhe vajzat me ato bluzet që vishën gjithmonë një lloj nuk e di fantastike. Si keni qënë, si shkon koha për ju? Vajzat janë direkt nga Italia për gjithë shikuesit tanë, jemi në lidhje Skype direkt nga Italia. Vajzat, si jeni, mami Valbona? Mirë, Pamela, mirë. Jemi shumë profesionistë. Jeni shumë të mirë. Edhe ju jeni shumë të mira. Tashmë ne ju njohim, e dinë që jeni youtuber shumë të suksesshme dhe për këtë do flasim edhe në vijim. Për sa i përket le të themi shkollës, vajzat janë në shkollë, vajzat janë dhe youtuber të suksesshme. Ajo që unë dua ta nis këtë pjesë sepse në fakt ne kemi folur dhe me zonja Valbonën dhe ajo është shprehur shumë e kujdesshme dhe që vajzat kanë shkollën dhe faleminderit që morët kohën tuaj për të qenë me ne në një lidhje Skype për të bërë një bisedë të shkurtër. Si ka qenë kjo balanca midis shkollës dhe YouTube-it edhe në çfarë klasë janë vajzat? Nëse mund ta thoni. Ja dolëm, se marëm dy orët e para kemi marë lesi të shkollat e klatë të mësueset e stilet të Elinit. Ja dolëm në funde, edhe tani përsa për YouTube-in edhe shkollën, të them të drejten, është pak e vështirë, është e kotë të themi që është e letë, nuk është e letë as pak, po, to të them të drejten nuk është se bëjnë atë jetën e moshatarve, që dalin, që të hëshkën të hanja kolore poshtë shpisë, e më vjen pak kesh, po është dëshira këtyre, me dëshiren e vetë kanë vendosër që atë kohën pak të lirë që kanë bas ditët të miren me videot edhe editimin e videove që t'ja kushtën YouTube-it. Dhe sa mirë në fakt, ju keni thënë herën tjetër në dritare që vajzat e kanë njësur YouTube-in në Shqip sepse duan të përmirësojnë gjuhën. Doja të dija a kanë përmirësuar ata gjuhën si ndjen tani me Shqipen? Tani kemi miljoruar shumë e vërte, atëre kemi ndëgjuar videot e tonë e pare ku kemi pas folë. Më vërte kemi ndryshuar fare komplet, kemi miljoruar, po janë sigurisht akoma disa gjëra se do miljorohen akoma me kohë. Do regulohen. Do regulohen. E kuptojmë në pak dhe fletë në mënyrë shumë të bukur. 60.1 subscribers në YouTube, si keni ecur me ritme kaq të shpejta vajza? Stacy, Eleni? Me thonë drejte nuk e kemi kur imaginuar me vërte, që ngelim gjithmonë pa fjallë sepse është shumë e bukur. Jemi shumë krenare, sepse kemi hecur me vërte ka shumë me pak ko një viti e kemi arritur 60K, wow. Ja, është vërtet për të thënë wow, sepse është një audiencë shumë e madhe që ju ndjek. Përsa i përket kësaj gjëje të youtuber, e me ndoni të avëzhdoni për shumë vitet e tjera, ndoshtë edhe zonja Valbona, keni bërë një ide, keni ndo një ide se sa do zgjasi kjo pjesa youtuber-it? Të them të drejtë një, këtu nuk e kemi me nduar e kohë. Pashtoj, nuk më kanë të ndo një di që o, mami jemi të lodhura. Nuk e di, do vazhdojmë diri sa të kena të knajsin që të bëjnë video, që të gjirojnë, sepse nuk është e letë se sa herë do vishen ose do dalin, kanë telekamerën. Edhe... Aparatin. Aparatin. Edhe gjithë njërzit është duket e letë, por nuk është e letë se ti të regosh që ku po shkanë, ku del, nuk është e jënë atë shëtitin të ndë ose momentin të ndë dirin maksimum. Po, i pëlqen, është dëshira tyre dhe unë jam regull, bashkëshorti edhe unë i mbështesim. Edhe jemi të lumtura sepse edhe këtë sukses që kanë se gjithë e duan jo në Itali ose aty ku ndodhen për momentin. Kurse ne
njohur te te origjinën jone. Te origjina vetë e vendi kur mami babi janë shqiptarë dhe këto janë shqiptarë, edhe janë të njohur aty me fëmijët shqiptar, edhe pse janë të lindur këtu. Jemi tepër lumtur për këtë gjë. Sa bukur, në fakt e kjo ndjenjë patriote, është shumë e bukur kur e shikon dhe në fakt nuk ka asnjë kuptim që të sopoj, sepse në fund të fundit të jesh një youtuber është një profesion i këtij shekulli, le të themi, dhe për sa i përket është një gjë moderne dhe në asnjë moment nuk mendoj që vajzat duhet ta konsiderojnë. Po për sa i përket veshjeve, sepse visheni në mënyrë shumë të bukur, qoftë në videot, qoftë në për fotot që postoni, kush kujdeset kryesisht? Disa herë vete edhe disa herë na thotë mami, tar me vesh. Ma shumë na pëlqenë edhe neve, ndoshta po me hik në shkollë nuk kemi gjithmonë në njësoj, sepse vabe. Është shkollë dhe tanto nuk na shikon kush, po te YouTube-i mundohemi gjithmonë të jemi njësoj. Nuk e di, e kemi me vërtet, duna me një njësoj. Është shumë e bukur, në fakt nuk e di pse dhe motrat në momentin që janë dhe të vogla kanë atë tendencën për të veshur një lloj. Unë kam parë shumë herë video dhe Eleni duket fikse ato modelet e Victoria's Secret, ka atë fytyrën absolutisht dhe stesi është shumë e bukur. E keni menduar ndonjëherë modelimin, vajza? Duke qenë se jeni shumë të bukura dhe fotogjenike. Atë e kemi provuar. Kanë bërë disa provime. Janë lart, them të drejtën, edhe nuk e kemi arritur të kohën edhe të shkojmë, sepse janë në Rom, janë në Milano, këtu në Modena ku jemi jetojmë ne janë shumë pak, edhe nuk na pëlqejnë shumë, ato që i kanë marë janë... Kështu që po të vazhdosh në modën e spektaklit, për më shumë do shko shumë larkë, që në Milano ne kemi gati 2 orë gjysë, në Rom jemi 4 orë, kështu që do pak... Do në ndoshta një impenjim më të matë. Okej, përsa i përket shkollës, sepse vajzat janë shumë të fokusuara dhe në shkollë, ndoshta ato do kënë drejtime profesionalit të ndryshme. Ajo që më duhet të di, duke qënë se jemi mësuar të shikojmë bashkë dhe në videot në YouTube, edhe drejtimet profesionale që ato mendojnë të marin, janë të njëta, kanë vajzat dëshira të njëta, apo janë të kundërta? Atëherë, Eleni preferon ma shumë të jetë edhe onë të televizori, për Eleni me bo aktrimës, ju ka thonë, kurse mua me pëlqen me bërë prezentuese televizive, kuini jam pak të ndryshme, po gjithë në mund të televizori, kuini me një, me shenje... Gjithmonë në botën e spektaklit, sociale dhe të televizionit, edhe t'jen gjithmonë prezent me publikun. Dhe në fakt më duke se Stacy ndo e kemi kolege dhe do bëjmë ndo një emision së bashku. Duke parë dhe linë në fakt në për filma. Përsa për këtë videove, keni momente që ndosha keni do një grindje të vogël që jo këtë momentin duha të apostoj këtë tjetërin jo? Si ndodhë, duham të dim pra pas skenat para se të dalë video? Sigurisht disa herë këta momenta ndodhin se nuk e di, ndoshta herë në që introne e gabohë se Leni ose unë. Edhe të mërzitemi, sepse një herë e gabohë jo, një herë e Leni, një herë bashkë, edhe mrapa nuk në vjenë më volja, sepse janë gjëna se komunkve themi gjithmonë në gjdo video, edhe mërzitemi pa, po mrapa në kalonë edhe vazhdojmë me video në tonë. E në fakt, si gjitha motrat, përsa i përket zonjës Valbona, në fakt kisha një pytje, si është ndjesia të jesh mama e dy vajzave që njohin ka shumë njerës dhe ndjekin ka shumë njerës? Si e keni pritur? O zotë, nuk e di, është shumë e bukur, shumë, po më duket, nuk e di se si ta shpjegoj, se jam edhe lumtur një të nko, edhe kur më vinë mesajët, se neve na duket vetje shumë njërës normal, njërës të thjesht, njërës familjar, kurse këmë thonë që ti, po ti e shumë bravo, si edukon, edhe si rinë mbrapa fëmive, për mua më duket normale, edhe dytyrume që ti rinë mbrapa, kur dëgjoj këto mesajët këshu ngellë, thonë, ma me vërtet, dhe jam kajshë preciza, kajshë indje kajshumë, nuk e di. Po jam shumë e lumëtur, jam shumë e mirë, si që thane dhe vajzat për para, sepse a këtë pak të famën themi, se nuk është se janë shumë, i ka në Shqipëri, edhe jam shumë e lumëtur, edhe unë dëshiroj e gjithmonë se fëmijët e mi një ditë jenë të njohura në vendin tim, aty ku unë ku jam rritur. Absolutisht, po nuk e vëndë të dyshim që do kënë shumë sukses. Përse për këtë vajzëve kanë 2 vite diferenzë, më thënë Stacy është 2 vite më madhe se Eleni.
Dhe në fakt pyetja ime është për Elenin. A ndodh ndonjëherë që stesi të marr vendime më të rëndësishme duke qenë se është motra e madhe? Po. Po. Më shumë herë. Okej. Po. Por ti je dakord me këtë gjë? Ja, nuk është se merr vendime stesi, po ke lië lijon sepse ka besim tek stesi. Ah, okej. Po. E ty gjithë. Po. A, nuk është e vërtet. A, jo. Ja. Ja, tani Falimderin ato. Falimderit. Mrapa do folim, do diskutojmë bashk mrapa. Mrapa do. Për sa i përket shkollës dhe angazhimeve që kanë vajzat në shkollë, janë aq të apasionuara edhe në lidhje me YouTube-in, domethënë, ose në shkollë kur shkojnë atje, i njohin bashkëmoshatarët e tyre, i ndjekin në të njëjtën kohë? Atëherë unë kam filluar me bërë klasën e 9 këtu në Itali kur ti mbaron klasën e 8, e bën. Quindi do të bësh një shkollë të ndryshme. O hik aty ditën e parë, kanë ardhur krejt, ajo është Stacy, që më njohin krejt. Wow. On si un dieve. Me thënë drejtën, nuk e di sepse janë disa komunque se bëjnë më marrin si më thonë. E tip në gjirë gjasë me kuptonë. Do bëndë në më bështë ka. E quindi nuk di po ishen të sinqerta po ishin të mutal me mua. Nuk kuptosh, atë e disha edhe ke shkolla ime. Unë nga që janë italiana, në këto shëshëria që kanë janë më shumë italiane, edhe këto i njohin, i shofin në për Instagram edhe për në YouTube, edhe kjo është tisi, po të thojnë, no, mami, po këtë italian, po, na ndjekin me vërtet se ne flasim shqip, apo na marrin gjiro talen me ne se jeni famshëm. Po jo, mami, s'ma mërë një. Absolutisht. Ato ju kanë parë dhe ju kanë pëlqyrë. Ndo njëherë nuk është nevojshme të dish pa tjetër gjuhën, sepse vajzat janë shumë të ëmbla dhe ndoshta bën shumë video që mund t'i kuptosh edhe pa e kuptuar fix gjuhën. Kështu që nuk mendoj që tallen. Për sa i përket youtuberve, sepse ka shumë, nuk e di nëse vajzat thjesht kanë ndonjë inspirim nga youtuber që ndoshta janë në moshë më të madhe dhe më të vjetër në këtë profesion, apo kanë ide vetë dhe thjesht bëjnë trende që dalin në YouTube me njëra tjetrën. Me thënë drejtën, inspirim marrim më shumë jashtë që jo nga youtuberat shqiptare. Okay, po marrim më shumë nga youtuberat amerikane edhe italian. Kurse ata youtuberat shqiptare ndjekin nga pak të gjithë, pak a pak, por inspirimin ndoshta më shumë se ata amerikanë. Po. Se këdi qa herë challenge. Këto janë të vogla edhe youtuberës shqiptare nuk kanë shumë në moshën e këtyre. Po, gati fakt. Nuk ka. Ashtu është. Nuk ka. Edhe sa bukur. Shqiptarin ndjekin shumë edhe adhurojnë se flasin me të gjitha, i përshëndesim krejt, në veçan tia disë. I love you. Zemra ju bëjmë edhe ne në fakt. Edhe, në fakt, pyetja fundit që unë doja të bëja për ta përmbyllur këtë intervist të shumë të bukur dhe të shkurtër është, kanë vajzë ndo një projekt, ndo një gjë ekskluzive që mund të nëzbuloni ose ndo një video që do të pritet të jetë shumë e veçantë? Atëherë, kemi një video radhës, do jetë një special 60 kë, e kështu ishe... Po, i takon mamit më shumë, sa kjo pjesë më takon mu. Sepse ju tani do e shikoni bjonde, po sët do bëhet një gjurë tjetër, provoni me gjithë. Do me thënë do bëni festime përsa i përket 60.000 ndjekës në YouTube. Ka i bëse, më kanë në dyqyren që unë nuk do rri pjande, për o do të bëhem flok, nuk e di si do bëhem. Shumë e di. Ta shme zonja Valbona, vajzat janë plot me ide dhe ju implementoni. I realizoni. Roz do bëhemi. Roz, a, okej. Zbuluam një detaj shumë interesant, faleminderit që ndatë me ne. Vajza, faleminderit që ishit me ne, gjithashtu zonja Valbona, që morët edhe nga koha e vajzave edhe nga koha juaj, ishte shumë e këndshëm tani si ditën me ju, edhe shpresoj t'ju kemi ndonjë ditë këtu në studio për t'ju parë nga afër, dhe nëse mund të vajzat të bëjnë një përshëndetje enkas për dritaren, si që ato din t'i bëjnë, këshu në bashkëpunim me njëra tjetërën. Okej, një, dy, tre... Përshëndet të gjithë dhe mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni. Bashkë jemi Stacy Eleni Zilfo. Oh my god. Shumë të mira. Çfarë energjie. Ju falenderoj shumë edhe ju përshëndes nga Tirana.
Edhe ne përshëndetjet. Faleminderit juve, në veçantë ty të gjithë stafit. Faleminderit. Faleminderit. Unë të mbar të gjithëve, ju duam shumë e je ju. Jeni ju ju të dyja, faleminderit shumë. Made my day. Mirë pafshim. Pafshim. Çfarë energji e bukur, çfarë energji e bukur në fakt për ta nisur këtë ditë të mërkurë. Isha shumë e lumtur dhe jam akoma e lumtur tani që intervista shkoi kaq bukur dhe patëm një hyrje kaq interesante. Pas siklës do jemi sërish së bashku për të folur në lidhje me aktualitetin dhe me lajmet shpejt e shpejt çfarë ka ndodhur këto kohë.